është vërtet që Kumbion ka pas shumë njerëz ndoshta të tillë, mirë po historia për fatin e keq ndoshta shumë pak i përmendin ta njerëz. Doktor, a mund të na flisni pak në përgjithësi për hoxhallar të cilët të kanë dhënë një kontribut të tillë siç e ka dhënë Mulla Idris Gjilani? Bismillahirrahmanirrahim. Falënderojmë Allahun e madhëruar i cili edhe këtij vendi tonë ka dhënë burra të mëdhej, ashtu siç ka dhënë të gjitha tyre vendeve ku ka shkel, ku ka dëpërtu fjallë Allahot të madhruar. Dhe është shumë normale dhe logike edhe kapshme përmendje njeriu të shëndosh që nga islami, nga edukata islame fetare të dalin burrat mëdhej, si që ka qenë indëruari tashme rahmetliu Mulla Idrizi dhe shumë të tjirë dhe vendin e përbot për dhe vendin tonë. Thjesht arsyeja është sepse ata njerëz kanë kuptuar fen, kanë kuptuar kombin, kanë kuptuar vlerën e lirisë që ka qenë element kyç për kombin ton, popullin ton. Andaj edhe on sikurse i ndëruari bashkëbiseduesi jon shumë me kënaqësi e kam prit këtë bisedë ta quaj dashuj debat me këtë personalitet shumë të madh, shumë të rëndësishëm dhe mendoj se është tepër me rëndësi dhe është vënë, por prapë më mirë vënë se sa heq apo se sa fare se është populli që të dalin dritë emrat të mëdhej të atyre burrave që kanë bërë shumë për këtë popull, për këtë kam, për këtë shoqëri. Kështu që çka flitet për Mulla Idrizin është pak. I ndëruar është historian dhe njeh shumë mirë jetën e tij, pastaj është edhe regjioni tina dhe ka material shumë më shumë se ne me fol, por prapë është pak. Edhe vepra të ndëruarit doktorit Muhammed Pirrakut prapë ndoshta është pak për një burrë cili ka zënë vend shumë të madh në historinë e popullit tonë edhe në historinë ndërkombëtarët e njerëzit që gjykojnë në parim të drejtësisë, jo të nacionalizmit. Më këthi përgjegjës tënde, përgjegjës së pyetjes tënde që e bëre për figurat e popullit tonë, fetarë që kanë kontribuar, vërtet aty janë të shumta. Por para se më cek disa prej tyre, unë kisha me thanë ato që ka më mbrejnë ka pak. Ku kjo mund të drejtohet edhe zotnijut, po edhe të tjerëve, intelektualve. Pse s'lipte për këta burrat më dhej? Pse nuk i njef Kosova këta burrat më dhej? Dhe si këta këshën bërë një anket të shpejt në për shtetarët Kosovës, nuk përthem shtetarë, ti ishi bindu në dharë simtarë. Edhe disa intelektual, shumë për i tyre ndoshta, nuk të ta njofin kështë shtetarë. Dhe më thonë nuk është punu për te dhe për